Ndërkohë që Farije është tazën, familja e Burakos Çivit merr lajmin e keq. Farije Evgjen dhe Burakos Çivit do të bëhen së shpejti prindër për herë të dytë. Por teksa Farije është tazën, ajo është infektuar me koronavirus. Lajmin e keq e bëjnë të ditur media turke, teksa raportojnë se me virus është infektuar dhe djali i tyre Karan. Burak ka dalë negativ, megjithse ai po kujdeset për bashkëshorten. Farije dhe djali Karan po marrin mjekim në shtëpi. Kujtojmë që Farije është në muajin e 5 të shtatzënisë. Në një intervistë pak kohë më parë, çifti u shprehën të lumtur që do bëhen prindër për herë të dytë. Jemi shumë të emocionuar, shumë të lumtur. Akoma nuk i kemi treguar Karanit, edhe ne jemi të surprizuar. Nuk na intereson nëse është vajzë apo djalë, rëndësi ka që të jetë mirë, tha çifti.